Ju jeni media kriminale të vrasësve, keni shkrue gjithçka, tituj super kriminel, edhe s'kërkoni falje që ne kemi fitue në gjitha shkallët. Keni më knaqë të pa votat vlefshme. Kaq, qa pju vynë më shumë? Qëllimi juve është me bo tituj kriminel për Vetëvendosjen. Kaq është? Ta dish këto. Çka të folsh, dije që i ke bërë. Më falë. As një deklarator me, e kemi kry. Po, pse ai vazhdimisht tu i ofendu edhe mediat më që jena prezent këtu? Më falë, a bën mu largu? Jo, veç jam tu të S'kam as një deklarat, më falë. U kry, tash jemi tu e ndjek, mos na pengoni. Po edhe na jena këtu të ardhë. Lutem, veç përcillni. Veç përcillni. Më falë. E dim na, e kemi po, krejta. Edhe, a ju thash mos me xhirua? Ha? Ju thash mos me xhirua? Jo, po i ofendove media. Po i ofendova, sepse katër shkallë i kemi krye, s'keni kërku falje për kejt tituj që keni shkru. S'keni kërku asnjëherë falje. Këtu kemi dhonë mendimin, i keni lëshue mediat e juve, vëzhgues i kanë lëshu tjertë, keni shkrue gjithçka, tituj super kriminel, edhe s'kërkoni falje që ne kemi fitue në gjitha shkallët. Në gjitha shkallët. Edhe tash vini përsëri doni me bo titujt maj. Më falni. Kur të përmirësoni, atëherë u kry kjo punë. Xhironi, kush ju ka thanë mos me xhiru? Xhironi sa të keni qef. Edhe keni mu knaq të po. Keni mu knaq të po votat vlefshme. Kaq? Qa pju vynë më shumë? Pse po më përcjellni tash? Unë na këtu kena ardhë me përcjell. Ja, ja, po, ja, ja, s'keni ardhë me përcjell. Jo, po. Ja, ja. Keni ardhë këto mi përcjell, jo mue. Herën e kalume keni Po, ju jeni këtu? Më falë, po, unë jam këtu. Po. Unë jam të kry punën e tem, ju e kryni punën e ju, po jo mu me më përcjell. Po jo mu me, mu me më përcjell keni ardha? Jo, na kena ardhë me përcjell. A vesh, vesh ta di, cili, cili media? Jena prej Lajmi Net. Ha, Lajmi Net. Po. Keni ardhë, më thonë, jo me më përcjell mua. Jo. Jo, faleminderit, veç thoni këto. Edhe jo. Jo. Mua me më përcjell. Jo, me më përcjell mua. Po. Po edhe ty pikërisht nëse një vëzhgues i një partie të caktuar është prezent këtu patjetër. Edhe edhe ne po jo me na përcjell. Çka ku i keni edhe tjerë? Pse s'pi përcjellni? Po, A pse s'pi përcjellni? Ja, ja. Ja, ja. Ka vëzhgues të tjerë. Ja, qyre, na kemi thonë qëllimi i votuesit. Kurse qëllimi juve është me bo tituj kriminel për Vetëvendosjen. Kaq është. Përcjellja e ka veç këtë qëllim. Edhe kryeni sa të muni. Unë po them media kriminale që e kanë një qëllim, me qitë Vetëvendosjen keq. Pse jeni këtu? Pse jeni këtu? A mendoni që jeni tu bo presion të vazhdueshëm? Bani, bani, hes, hajde, hajde zoj, hajde zoj, kryn, hajde zoj, krye, krye. Veç mos më përcjellni, Allah ile. Është e ndalume, e ndalume mu me më përcjell. Që kryni, e ndaluar, e ndaluar, domethënë, ju jeni, ju jeni media kriminale të vrasësve me pagesë, sikur që është, cilës jeti? Jo prej gazetës nacionale. Nacionale, jo s'o gazetë. Jo, unë une gazetë di diçka tjetër. Unë s'kom pa, lo gazetë. A keni pa ju gazeta? Unë s'kom pa, vëlla. Nuk kom pa gazetë nacionale që shkru. Ju nashta keni pa. Jeni, jeni të instruktum prej një krimineli që është vrasës i njerëzve këtu. Është përbaltës edhe është ndihmës i vrasësve me pagesë. Kaq për juve.